A Biznet Superiori rikthehet mërkurën me megaderbin e futbollit shqiptar Tirana-Partizani, një ndeshje tepër e rëndësishme për të dyja skuadrat. Për të diskutuar më tepër lidhur me këtë takim, do të zhvillojmë intervistë me Endri Vrapin, ish futbollist i ekipit kombëtar dhe gjithashtu ka luajtur me të dyja skuadrat. Endri, përshëndetje. Endri Lon. Si është atmosfera në prag të kësaj ndeshje, si e përjeton pas asaj që pam në kampionatin botëror në atë finale, duket sikur nga ato emocionet të jashtëzakonshme që dhuroje ndeshja, tani na vjen një tjetër ndeshje e madhe nga ato që gjithmonë i presim me shumë entuziazëm si ky derbi. Po, është e vërtetë se gjithmonë Tirana me Partizani ka zhvilluar ndeshje të mira, plus fakti që vim direkt mbas një kupe bote dhe jemi akoma në atë vrullin e madh që ne presim që të jemi dhe në vazhdimësi tek ndeshja e cila besoj që do jetë një nga ndeshjat më të mira, duke qenë që ndoshta mbas një javë apo nuk e di, ndoshta tek këtë javë, se si jam informuar tamam, mendoj që ndërpritet kampionati dhe rifillon përsëri prapë. Dua të them që janë dy ekipe që janë po të them më të mirat në Superligën Shqiptare, por grinta dhe mentaliteti që kanë të dyja e bëjnë akoma dhe më të bukur në ndeshjen. Duke marrë vetëm dy bluze, thjesht i kesh dy bluze, qoftë Partizanit dhe qoftë Tiranës, po t'i vesh të dyja prapë, ato të fillojnë të zihen. Imagjino po desh edhe njërë në sport. Këndjen më shumë, Endri, se ke luajtur me Partizanin, ke luajtur me Tiranën, po ke fituar dhe trofe të rëndësishme me Skënderbeun. Atëre, Skënderbeu është një etapë tjetër. Flasim për Skënderbeu, nuk besoj që te ky emision mund të mbyllësh shumë shpejt për Skënderbeu. Sa i përket Tiranës dhe Partizanit, ato janë ekipe që mendoj që kanë lojtar të perspektivës dhe kanë lojtar që i duen kampionatit shqiptar. Vetë fakti që Tirana dhe Partizani janë në krye, do të thotë që rivaliteti mes tyre shumë i madh. Fakti që herë kalon Tirana për para, herë kalon Partizani për para, mendoj që kjo ndeshje nuk është vendimtare për asë një ekip, por thjesht do jetë një ecuri që do jetë momentar, mendoj, sepse gjatë kampionatit do kemi prapë edhe afrime nga ekipet e tjera. Por dyshe që duke si kur është më e kompletuar Tirana dhe Partizani, besoj që do t'japin tonusin deri në fund edhe objektiva që kanë klubet janë mëse të qarta për të shpallur kampion. Endri, statistikat në 5 ndeshjet e fundit, derbi flasin për Tiranën me 4 fitore dhe një barazim, për gjithashtu edhe 7 golet shënuar, 2 të pësuar. Sa ndikojnë në ndeshje tila statistikat? Vërtet statistikat janë statistika, por duke marë edhe mendoj derbet kur ndoshta ne kemi qenë dvegjel, kanë qenë gjatë gjithë kohës që jo gjithmonë Tirana me Partizanin ka qenë në krye, ka qenë Partizani në fund, Tirana lartë, ndoshta Partizani lartë, Tirana në fund. Në momentin kër është ndeshje derbi, nuk besoj se ndikon shumë edhe, po të them, rivaliteti flasë në përmjet pozicionit ku janë. Që do të thotë, një derbi është derbi dhe në momentin kër luhet që në lojtarë të ju në fush nuk ka të bëjë fare statistika. Ajo është në diçka që është tjetë statistikë dhe personalisht mendoj që në momentin kur ti ynë fush qoftë ekipi Partizani dhe qoftë ekipi Tiranës, ajo statistika është më shumë për tifozës e sa për lojtarët. Duke i parë në tërësi grupin të dyja skuadrat, kush e ka ekipin më të kompletuar, Tirana apo Partizani? Më të kompletuar. Unë mendoj që Tirana, duke qenë që fazën sulmuese mund të ketë pak më mirë, flasë në aspektin e goleve që ndoshta kanë prodhuar dhe kanë shënuar, jo se Partizani mbetet pas, por unë mendoj që do jetë diferencë shumë e vogël në lojë që ekipi fitues të jetë me ndoshta me një gol minimalisht, duke qenë që të dy ekipet janë të kujdesshme kundrejt rivalëve njëri tjetrin, mendoj që edhe ndeshja do jetë pak e kujdesshme. Fakti që asnjë nga ekipet nuk duan të humbin, sepse përjetimi në të dy kampet është shumë i hidhur, do thoja, mendoj që duhet të jenë kujdesshëm
dhe ekipi që do gabojë më pak ndoshta do jetë ai fituesi që do jetë në vazhdimësi të lojës. Endri, kush e fiton derbin, qetësia, mobilizimi, karakteri? Po, në një derbi mund të hynë gjitha, po të them qetësi, rivalitet, ana psikologjike, kush duron më shumë, ndoshta ka lojtar që me presionin e madh tifozëve mund mos t'japin 100% në vet, ka lojtar që adrenalinën e vet e kanë tifozët, kështu që domethënë është në karakterin e çdo individi, çdo lojtari. Por qetësia duhet mbi zotroj normalisht në të dy kampet, nëse do zhvillohet një ndeshje korrekte në fush, besoj që edhe spektatori që do jetë në tribuna, që do ta shikojë, do jetë më së i kënaqur, pavarësisht që spektatori, qoftë për Tiranën ose qoftë për Partizanin, do jetë lojtari, si quhet gjithmonë, lojtari 12. Xhixha apo Skuka, të dy kanë qenë protagonistë me skuadrat e tyre, sulmuesi i Tiranës ka 11 gola, 9 ai i Partizanit. Unë ndoshta mund bëj tifozlik për Xhixhën, duke qenë që edhe momentalisht jam tek shkolla e futbollit, edhe është një lojtar që ka dalë nga shkolla e futbollit, mjeshtrisë sportive Lor Boriçi, dhe unë e përgëzoj sepse, domethënë, jo vetëm Xhixha, po ka disa lojtarë që kanë dalë nga shkolla e futbollit. Edhe unë personalisht jam me Xhixhën, duke mos harruar edhe vetit ose siç mund të jetë Skuka, që një lojtar shumë i blefshëm e kemi parë me kombëtarën. Por momentalisht përderisa edhe ai është përpara me gola, ndoshta mund të jetë lojtari që edhe në derbet e tjera ka vendosur Xhixhën. Një ish futbollist i madh që luajtur me ekipin kombëtar kundër kundërshtarëve të mëdhenj në ndeshje të rëndësishme me Kuqezin, si një ish mbrojtës, cili duket më i rrezikshëm për të markuar, më i vështirë për ta ndalur. Atëre Xhixha ka veti të tjera kurse Skuka ka veti të tjera. Ti hym ti analizojmë domethënë vetitë e njërit ose vetitë e tjetrit, besoj që kanë të dy dhe cilësi shumë të mirë. Por fakti është tek qetësia, ndoshta duke qenë që Skuka është në momentin që duhet shënojë sa më shumë gola, vetë faktin që është thirrur nga ekipi kombëtar, besoj që mund të jetë më, si të them, më i nxituar pak para portës. Kurse Xhixha është një djalë që gjithkohës me çka kam parë është shumë i qetë në finalizimin. Edhe mendoj se suksesi i Xhixhës është tek qetësia që ka momentet finale. Kështu që ndoshta kjo është diferenca që edhe Xhixha ka më shumë gole se sa Skuka. E qartë. Ndërkohë sa i përket mbrojtjes, aty ku je specialist, kusht ka spikatur, kush ka spikatur, ka pëlqyer më shumë ose e sheh që ka diçka më shumë se të tjerët? Nuk e di, e kam ndjekur Partizanin mënyra se si i kërkon, domethënë Bitri, unë shikoj një lojtar me të ardhme, pavarësisht se Bitri ishte në kampionatin ton, bërë një aventurë jashtë, mendoj që po rikthehet në një shtyllë kryesore tek Partizani, që Partizani ka pas nevojë gjithmonë, duke qenë që edhe është ngritur shumë dhe nga ana profesionale, mendoj që është shumë mirë dhe ekipi kombëtar i hedhi syt nga mbrojtësat shqiptar. Kështu që mendoj që për momentin unë mendoj që Bitri është ai që duhet të fokusuar më shumë. E qartë, personalisht duke parë dhe atë se çfarë kanë prodhuar skuadrat në javët e fundit, kush është më afër fitores dhe këtë do e ti ose kush do të pëlqente të fitonte? Tani unë them drejtën, asnjëherë nuk është se jam shuar që gjej rezultatin, nuk e di. Unë thjesht jo, po them, po vit javë rezultat sakt, po kush është më afër për me formën, me grupin. Dëshira ime, unë e theksova pak dhe më përpara, që dëshira ime është zhvillohet një lojë korrekte, një lojë që gjithë ato që do jenë pranishëm në stadium të jenë të kënaqur. Por që të kënaqet normalisht duhet dhe goli. Kështu që unë mendoj që do jetë një ndeshje e ekuilibruar sepse unë ta thash pak më parë, duke qenë që vijnë dhe festat e fund vitit dhe në momentin kur një ekip pson një humje, gjen një shije e hidhur, domethënë duhet presësh derisa të rimarrësh veten prapë, bjen pak edhe si moralisht. Kështu që mendoj që do jetë ndeshje cinike dhe mund ta thash dhe pak më përpara që ai që do gaboj më pak do jetë dhe fituesi. Do jetë më afër. Do gaboj Tirana ose do gaboj Partizani, mbetet për të parë.
E qartë, ndërkohë luftën e pankinave si e shikon Shei, Kolela, dy shkollat ndryshme, Shei kampion fuqi, Kolela vjen për një eksperiencë dy në superiore, ka pasur ato ulje ngritjet e veta dhe disa deklarata që kanë gjallur dhe paknajsit e tifos dhe partizanit. Të flasë për Gesin, unë me kam pas dhe edhe lojtarë kur luanim dikur, dhe Gesi ka një karakter të fort që do të thotë që gjithmonë kërkon maksimumin tek ekipi, duke qenë që ka qenë edhe kapiten, edhe është një diçka që është një armë plus. Flas për Gesin, edhe e kam mëset merituar, edhe kur ka dalë kampion, gjithë puna e tij është vlerësuar. Por për trajnerin Kolela nuk është se kam ndonjë flas, e kam parë ose më përpara, po thjesht vetëm faktin që ka qenë tek Partizani, po bën diçka të mirë me biseda që kam me njerëz që janë rreth Partizanit dhe kanë shpresë shumë që të ngrihet dhe më lart Partizani. Por kjo do mbetet për të parë deri në fund kampionatit. Ne pothuajse kemi kaluar gjysmën edhe është herët për të folur. Por përderisa ekipi Partizanit është në pozita lart, qoftë vendi parë, qoftë vendi dytë e pasere, kështu që mendoj që edhe të trajneri Kolela mendoj që po bën punë shumë të mirë. Mirë, Endri, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin. Faleminderit dhe juve dhe suksese në më të tjerë.